marrë të tjerë me vete. Pra nga kjo më bënd të kuptoj që prandaj njerëzit shkojnë e takojnë atje. Diçka padyshim duhet të negociohet ndoshta. Kam tan dy pyetje për ty. Regjia më thot që kemi në dispozicionin ton vetëm tre pyetje. Tani shumë kolegë të mi të mbajnë ty 4 orë se ti ke gjëra dhe thuhet, po un jam besnik në temporitmikën gazetareske. Kështu që kam dy pyetje. Sipas mendimit tënd, kush qëndron pas, nuk po them të bësh gjykatësin, edhe diçka që të mos harroj. Te pyetja që më bëre, se the që po përgatitet edhe një intervistë te Fevziu. Prap, nëse do të isha këshilltar, që nuk jam i zotit Ahmetaj, do t'i sugjeroja që të mos shkonte. E di që do t'i prish punë Fevziut në këtë rast. Do pyet Fevziu është big name. Por në tradita ka treguar që kur flet më shumë se ç'duhet, të kthehet kundër. Duhet bëj edhe një takim me mua mbrapa që ta sugjeroj se duhet sillet tek sektori X ose sektori Y i burgut të sigurisë lartë. Dy gjëra për dy analiza shumë të shkurtra. Sipas mendimit tënd, duhet të kishte më shumë hetim, më shumë sinqeritet profesional dhe të kishte më shumë interes nga pipamja e policisë dhe gazetarisë për Kenianen që vdiq, bashkë me ata që ka shkaktuar erjen e saj nga i kati i largët dhe jo më pak e rëndësishme. Në qoftë se kamerat e përgjimit i ka vënë shteti, është një turp i madh. Në qoftë se kamerat e përgjimit i ka vënë krimi, është një turp akoma më i madh. Në të dy rastet shteti shqiptar duhet i vi turp. Është kapur shteti shqiptar në një hall në raport me këtë? Financial Times kishte folur. Po thash sot historia që do dalë në vijim, do të jetë pikërisht kjo. Okej. Atë po nis nga e para. Historia me Kenianën është një histori tragjike. Është histori kriminale. Shumë kriminale, dhe më tragjike bëri fakti që